Të nderuar vëllezër, të nderuar besimtar, e nderuar arrinjë e këtij vendi. Falënderimet e para me fjalën elhamdulillah i takojnë vetëm Allahut të lartë të madhëruar, krijuesit, sunduesit dhe furnizuesit të mbarë krijesa. Përshëndetjet e përzemërt edhe të sinqerta qofshin në shpirtin e pastër dhe fisnik të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Paqja, mëshira, bereqeti dhe rahmeti Allahu dhul xhelal qoftë mbi mbar njerëzimin. E në veçanti mbi ata të cilët me sinqeritet dhe përkushtim të plot, me bindje të pastër, me zemër të shëruar, e me mendje të kthjellë, bëjmë përpjekje për të prezantuar fjalën e Allahut të lartë të madhëruar, si dhe shembulltirën profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, do ta nis me një thënie të pejgamberit alaihi salam, se ajo është më e bukur, ajo është më e pastër, ajo është hinoria, ajo të jep inspirim, ajo të ngjall zemrën, ajo të fshkon mendje, ajo të jep dinjitet, ajo të flet në zemër, gjithçka tjetër është diçka tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bani mendrin e nderuar, se çdo shkelje e jona, çdo ves djallëzor e shtazarak, çdo cilësi jo njerëzore, pasha të madhin Zot që ne mund ta bëjmë në jetën e përditshme në këto vende të caktuara. Selami negativ së pari i shkon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj burria jon, mençuria jon, fisnikria jon, besueshmëria jon, aftësia jon, puna jon i jep dinjitet amrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi alaihi salam ka thënë, xhamia ku nuk vizitohet është e huaj. Femra e moralshme në mesin e njerëzve të pamoralshëm është e huaj. Libri ku nuk studiohet, ku nuk mësohet, është i huaj. Dietari ku nuk vlerësohet, ku nuk pyetet, ku nuk konsultohet, është i huaj. Andaj, ne si ndjekës, si nxënës, si pasues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kemi obligim moral që të përcjellim mesazhin hinor të dashurisë profetike me vlerat që ajo ngërthen. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, besimtar të nderuar, besimtari i fuqishëm, besimtari i fortë, besimtari i dinjitetshëm, besimtari fisnik, besimtari me guxim, besimtari me pjekuri, besimtari me dije, kjo është i fortë. Çfarë mendoni me mos? Jo, valla, jo. Jo me këto. Fuqi shpirtërore, fuqi intelektuale, fuqi ndjesore. Ki besimtar është më i dashur tek Allahu se besimtari i dobët. Të dijen të dashur, po ky është më i dashur. Andaj, një besimtar i fuqishëm, fisnik, i aftë, i ditur, i mençur, që mund t'i dalë Zot besimin të vet, gjakun të vet, sojë të vet, fillon nga familja, pastaj të shkolla, pastaj të xhamia, e pastaj të shoqëria. Cilësia më e dalluar e profetëve të Allahut, mbajini mend musliman, ka qenë se të gjithë kanë pas familje. Dhe Allahu kur i përmend në Kur'an pejgamber, i përmend edhe me familje të tyre. Kështu që të mos shkelim, të mos njollosim, të mos qetërsojmë, të mos pshtim Zot runa në dinjitetin familjar të çdo kujt. Të nderuar vëllezër besimtar, ai i cili mendon dhe ka bindje
se mund ta jetësoj islamin më mirë se jashtë familjes së tij, me fëmijët e tij, me bashkëshortet e tij, e ka gabim. Nëse familja është e qetë, është e sigurt, je i kujdesshëm ndaj saj, je i pjekur për të krijuar atë, për ta vlerësuar atë, për mos e poshtruar atë, je besimtari më i mirë dhe ndjekësi më shembullor i rrugës profetike të pejgamberit alayhis salam. Të gjitha gjërat tjera që dikush këtu na i përkthen me sunet apo di çfarë, vallahi janë shumë lart. Janë shumë lart nga realiteti dhe nevoja që ka këtë din për të ruar të bërthamën esenciale të quajtur islam dhe familje. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i miri prej jush është ai i cili sillet mirë me familjen e vet. E sikur çdo njeri prej nesh do ta kishte këtë përgjegjësi të nderuar, atëherë me siguri familjet tona do të ishin shumë më të shëndoshta dhe shumë më të avancuara, se ndoshta, e them kushtimisht, nuk e di, për atë gjendje që ndoshta mund të jemi aktualisht. Kjo është kushti i parë për me qenë besimtar i fuqishëm. Kushti i dytë, vetëm 3 dhe mbaroj. Kushti i dytë për me qenë besimtar i fuqishëm, të nderuar, duhet me pasur kujdes, ama tepër kujdes, ama shumë të vëmendshëm, ama pa një farë dyshimi. Jepni hapësirën e duhur, mundësinë e duhur, natyrshmërinë e duhur femrës muslimane, femrës besimtare. Një nënë edukuar, një nënë arsimuar, një motër, një bijë, një nuse, me këto vlera, është kënaqësi kombëtare. Është dhe kënaqësi fetare. Është dinjitet para Allahut dhe është mburje para pejgamberit. Ai popull i cili nuk ja jep hakun e duhur, pozitën e duhur që ja ka falë vetë Allahu, qenjet që është më tepër se gjysa e botës, ai njeri është larg fjalës së Allahut dhe larg fjalës sunne të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi alayhi salam ka thënë, kujt Allahu ja ka falë 3 vajza, i arsimon, i edukon, i mëshiron, do t'jetë në xhenet me mua sikur këto 2 gyshta. U çon njëri dhe tha, ja Resul, po nëse Allahu mi ka falë 2, i edukoj, i arsimoj, i mëshiroj, a do t'jem me ty në xhenet? Po, tha, edhe di. U çon i tjetër tha, ja Resul, po nëse e kam 1, a dhe për ti tha xhenet. Mos shkoni shumë lart ta kërkoni xhenetin, vallahi. Për 2 minuta, këtu. Mas, pashi Allahun e madh. Pashi Zotin, po xheneti është shumë i shtrejtë. A di ku xheneti? Në këmbët e një femre. Kështu ka thënë pejgamberi alayhis salam, që tërkun mos e kërkoni. Në këmbët e një femre, këto xheneti. Në ka xhenetin dukjen tonë. Ne kemi qenjen tonë, ne kemi sojnë tonë, ne kemi natyrshmërinë tonë, ne kemi traditën tonë, ne kemi kulturën tonë, ne kemi veshjen tonë, ne kemi prezantimin tonë, ne nuk e ndryshojmë asnjëherë në emër të asgjë. Më falni që po e ngriza, pashi Allahun të falni. Po duhet pak më qartë, më rrjedhsh, më bukur, më natyrshëm, ta kuptojmë ndjekjen e sunetit, shembulltirës profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa mos e zgjatur shumë në këtë. E fundit, njëherë, ashabët, shokët e pejgamberit alayhis salam, dëgjoni më të shkuan te pejgamberi alayhis salam në Medinë, edhe gjithë po qajshin. Pejgamberi alayhis salam tha, o shokët e mi, tha, çfarë halli keni, tha, çfarë problemi keni, tha, pse po qani, udhëheqësi drejt, që e kupton shqetësimin, që e kupton lotin, që e kupton problemin, që e kupton vuajtje, kjo është udhëheqësi drejt. Tha, ja Rasul, tha,
jemi poshtru krejt. Heq ama nuk blejme, heq nuk blejme. Pejgamberi alayhi salam i tha, si bre tha nuk blejme i tha. Funi me qëfar halë kimi tha. Wallahi tha ja Resul tha, e din qëfar. Më pak se 1 frank me duket vetja tha. Heq tha nuk blejme tha, heq. Ma të tregoni tha pse? E të tregoj. Sa koha tha pa që kemi ardhur në Medinë. Çka koha tha? Apo rrim shtëpitë e muslimanëve të Medinës tha. Po tha. Apo ulemi në sofrat e Atinës tha. Po. A na kanë pranuar si vëllezër tha. Po. A e kemi vëllezër tha ne ato? Po. E pse me ne po shfrytëzojmë djersën e Atinës vetë po falen na? Nuk shkon tha më kështu. Turp thash. Ja Resul tha. Pash Allahun e madh që të ka dërguar tha. Na jep një zgjedhje tha. Kështu mas mund t'jetoj. Në xhami, në shtëpi. Nuk mundet tha. Kjo nuk është islam. Vallahi o shok të mi tha. E falenderoj Allahun që kam të këtil shok. Edhe unë ta këtë e kam menduar. Ka tha jetë e muslimani vetëm xhami, shtëpi. Jo valla. Ato që zbindur në arë, ramës kështë këta. Ka është ta kjo jetë e musliman. A dini qëfar bani tha? Ta është ta o koha për flati. Hajë tha shkonit ato vlezërit e juj që ka dalë në punë. E shkoni e ndihmojuni tha, e thujeni ma që sot e të tje. Ju do të ushqeni vetë, do të punoni vetë, do të bëni të aftë, e të përgjegjshëm për çdo kafshar buke, me cilë ju ushqeni. U që Othmani radhiyallahu anhu, Othmani, edhe kështu Othmani, musliman Othmani, edhe kështu Othmani, edhe kështu Othmani, ai për cilën melekët kishin turp me e pa. Melekët kishin turp me e pa Othmani, turpnaçi, nuk i dilshi përpara. Omerit si dilte shejtani, Othmanit si dilshi melekët. Kishin mbarë me taku Othmanin melekët. A që s'kjo Othmani, e dim se kishin mbarë. Pse kishin mbarë? Se kjo Othmani i vitë mbarë të mbaj lekën në xhep edhe në bankë e bot një verë për këtë arsye. Për këtë arsye me lekët kishin mbarë me taku Othmanin radhiyallahu anhu. Kjo ishte arsyeja. Dhe i shkon pejgamberit alayhi salam për fund. I shkon pejgamberit alayhi salam dhe i thot: "Ja Rasul, nëse unë e blej një bunar caktuar në Medinë që e ka një hebre, çfarë marr si kompenzim?" Pejgamberi alayhi salam tha si kompenzim tha këtë xhennet. Ai që i del hakut popullit vet, nevojës së popullit të vet, gjakut të vet, adherut të vet, sojt të vet, ai i cili vlerëson popullin nevojën e tij, mbi nevojat e frankut të vet, vallahi edhe me lekë të pronë. E xhenetin e ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk e them unë. Kush e mund? Këtë e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qohet Othmani, si e blen qatë bunar, edhe bën një marrëveshje. I thot jehudi se një ditë njëri, një ditë tjetri. I thot jehudi, thot një ditë unë t'ja puj, a një ditë ty e puj, njerëzve, duke përfshi dhe muslimanët. Mirë po ki jehudi e shfrytëzon të çmimi, ki kishte bankat, gati, kim vetëm me kamat. Vllai i dashur ki e shfrytëzon të, edhe kur e pan muslimanët, kur e pa Othmani se si po e jep ujin, se ishte monopol, si që pushtetit e ne monopoli dikuj, e ta sqohet Othmani dhe thot ditën e xhuma. Kështu ka shërbet dita e xhuma, o musliman, dhe dita e xhuma tire qatë. E vllai i dashur qohet Othmani edhe thot: "O vëllezërit e mi, të hanën bunarin e ka ortaku jem, hebre." Tha mund me qenë ortak me jo musliman me vllai i dashur, alhamdulillah shafet let kimi, pashat madhi zë. Të martën e ka mund. Të martën tha, hecni tha, e mbushni ujë për nevojat tuja se unë të vajat papa. Që kam lëzën tha, papar vajat. Pa nuk pa hebreu, qëfar? I tha, Othmani tha, bjebe tha, në që këtë ditër të meri kriptasi. Ra pazarit. Kështu kur ne nuk jemi vlezër me zveti, kur s'mund të bashkojnë pazarin që tërkush ne e kontrolon. E kur t'jemi ne vlezër të vërtet, kur t'jemi ne bindje me njëri qetri, kur ne të vlerësojmë emanetin dhe njëri qetri,
edhe seksja ka kuptim, edhe adhurimi ka kuptim, edhe xhumaja ka kuptim, edhe vllazëria kombëtare, edhe vllazëria fetare, krejt kanë kuptim. Ama kur ne, Allah. Okej. Subhanallah. Shumë beje falti. I thonë vetës pasha Allah një ju, pasha të malli zë. A vetëm një mësimi përgjithshëm. Pa kur një farë qëllimi beton Zot për ta nënçmuar ti, po nuk e njeh sa duhet. Kështu që të nderuar vëllezër, lutim Allahun e gjithëdijshëm që ta kuptojmë këtë din, këtë fe. Pari për këtë jam i thirrur dhe këtë duhet ta interpretoj gjëra tjera shkencore, diçka tjetër, ka njerëz tjerë që duhet ta kryejnë përgjegjësinë e tyre. Jo rastësisht kam thënë këto xhamia janë shumë të vogla, por nevojat tona kombëtare të rinisë tonë e perspektivës të rinisë që është këtë vend. Më gjallë pak, më aktiv, më punëtor, më vizionar, më tepër hapësirë. Jo vetëm imamit flet, këtu ka profesor, këtu ka intelektual të lëndime të ndryshme. Edhe ato do ta gjejnë veten i socialet të ta. Në të kundërtën, vallahi është shumë pak. Po Allahu thotë në Kur'an, kush punon një të mirë, sa grimca, edhe për atë, Allahu i gjithë fuqishëm dhe shpërblen. Allahu i shpërblen për durimin tuaj, për kontributin tuaj, për sakrificat tuaja. Allahu na bëf për atyre, jo që meritojnë xhenet. Xheneti është pak, s'na duhet xhenet. Ka diçka shumë më të mirë se xheneti. Cëlla është? Me qenë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhenet. Kjo është shumë më mirë se xheneti. Po edhe më mirë se kjo. A këtu ra, unë njerëz ka shansa, këtu ra lari. Me pa direkt, drejt për drejt. Allahu xhalla shanu. E Allahu xhalla shanu besimtarëve të xhenetit ka mua lexo surën Ar-Rahman. Do me thamë, mos harroni në bani mend, fund, u lutem falni. Pjesë e xhenetit është çfarë? Leximi. Leximi. Pa lexim, pa mësim, harroje. Harroje o vëlla me qenë musliman dhe kombëtari, më harroje, të lutem, harroje. Se çuke ti një maqin 30.000 frank. Punë e madhe. Punë e madhe. Ama e që ta ka më në qysh qa 30.000 frank dhe pa me undit, më në qysh? Pa 20 frank ka 30.000, më në qysh ajo? Se në qysh? Se ta ka më ndonë ligji njëri i menqëm, këtë vjetë. Pa i menqëm i dhe pa që të shtonë. Dhe ti marrë 6 njëtësin, edhe pa maqinë, edhe pa patente ta. Ku është kjo? Menqëri është. Kjo është dituria, kjo është aftësia, kjo është atetaria. Fillë të me qenë, o lezë. Allahu na bëfër atyre që sinqerisht dëshmojnë ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.